ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا abduhu wa rasuluh sallallahu ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila jomi din, emma ba'd. Falenderimet, lafdrimet, adhurimet, hamdi i qovë Allahut Allahu të zëzë vë Ndërsa salavatet dhe selamet të përzemërta, i dërëm shumë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokëve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e, e ndjekin rrugën e ti dhe rinditën e gjykimit, Allah në bëj për e tyre, amin. Vëlezër të dashur besimtar, temat të cilën fillimisht ishte përkujtoja vetën time, pasta insha Allah o taala dhe që përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën gëzime Ramazani. Vëlezër të dashur, në kanë ngelur edhe ca ditë dhe në vjenë muaji i bekuar i Ramazanit, i cili i vjen me shumë mirësi dhe veçori nga Allahu Gjellëshanuhu. A i vjen të këne me shtim të mëshirës, bereqetit, faljes dhe e veçanta e të veçantave, është se është edhe muaji i Kur'anit. Allahu i madhëruar në këtë muaj siel shumë mirësi, ndërsa unë me ju sotë së bashku do të trajtojmë vetëm dy nga këto mirësi të Ramazanit, që me lejnë Allahu Gjellëshanuhu, nëse i praktikojmë vërtet do të jemi nga fituesit e më dhej në këtë muaj. Qështja e parë që do të trajtojmë këtu së bashku është që në gjdo natë dhe ditë të Ramazanit, gjdo besimtar që agjeron e ka mas pakti një lutje të pranuar të Allahu Gjelleshanu. Për gjdo ditë Ramazanit dhe për gjdo natë, e kemi mas pakti një lutje të të sigurt të garantuar nga Allahu që ai do të na pranoj atë lutje. Ather, çfarë na ngelet neve? Pa dyshim që na ngelet që ne shumë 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 ta lutsim Allahun xhalleshanu. Dhe nëse ke një specifik në shtëpinë tënde, në veten tënde, lute shpesh ditën dhe natën me atë lutje dhe inshallahu teala Allahu do të pranoj atë lutje. Për këtë të thotë për janë berë e selam, u a inë në likulli muslimin, fi kulli jëumin u a lejle, da'uetun mustegjabe, vërtet, gjdo musliman, për gjdo natë dhe ditë në Ramazan, ka mësë pakti një lutje të pranuar. Për atë, është muaj i lutjeve le ta lusim Allahun Gjalleshan hu shumë. Ndërsa qështë e ditë është që në muajin e bekuar të Ramazanit, Allahu xhelleshanuhu e pëlqen edhe një namaz të veçantë që është vetëm në muajin e Ramazanit, e që është namazi i teravive. O vlezër, duhet të marim forcë, që është është edhe ma herët i atësia, që mos të na ikin namazet e teravis dhe këtë të bëjmë së bashku me gratë, fëmijët dhe komplet familjen tonë. Letjet ky një projekt i familjeve tona si vjetë. Hau miftarin, insha Allah ta'ala, përgaditemi dhe vim në gjami e falim namazin e të ravis. A e dini se qëfar mirësish kemi në nga në kjë namaz? që është vetëm në Ramazan dhe është Ramazanit. Jo. Është se kush falet me imam për fillimin deri në mbarim namazin e Teravis, Allahu i shënon atij sikurse të ket falur namaz natë tërë natën. Do të falemi një orë poshtë në lart, ndërsa të shënohen disa orë kinse ti je ende në namaz. Pra dhe të shkëm, dhe të flejmë, dhe të hamë, dhe të pushëm, a me leku vazhdon të shënoj kinse ne jemi ende duke falur namaz. Këta janë shpërblimet e muajtë të Ramazanit dhe agjerimin e të. Për këtë përjam më thot, me në kame me al imam, hatta janë sarif, ku ti belehu, kë jam lejle. Kështë falet me imam, derisa ta përfundoj me imami namazin, i shënohet ati si kur se ta ketë falur tër natën namaz nate. Lusë Allahun Gjelleshanu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e tia të larta të na jepë neve, o Zotë, jepu fëmive tonë dhe mbarë besimtarve musliman forcë, shëndet, vullnet që të arim Ramazanin, të kalëm në lutje ibadete, ndaj Allahu Gjelleshanu تدعلم نفون ذا الله تنايك تبرنوار ذا في تور كنا تسين آمين اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه واتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم بني الله جل شانه